E jo, që ka thonë veç Rozana për veten që pa mu s'ka puls. Po ka Igor, thonë, e ke këtë ardhë- shtëpia sa pa, herë te pa Gerta, Gjestin s'ka sa te energji ajo, sa te shtëpia. Gerta, sa te Natën e ajo, mirë, e këtu ka nuk e thonë bën. Prime, e ka thonë Prime, këtë shtëpia s'ka puls pa to. Po Gjesti, ti nuk je në gjendje të luash Rregull. vetëm në këtë shtëpi. Harroje. Nuk lun dot vetëm, ke luajtur me Rozanën, me Eglin gjithë kohës, ke ardhur më ke propozuar mua skema, s'ti kam pranuar dhe kaq, sepse e pam vetëm. Kur ishte Egli jashtë dhe Rozin me Rozin nuk flisje dhe ça po bëje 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 trena bëje bëje lojra bëje vezën dhe shkoje pastaj hyje dollap. E pam lojën pa asnjë njeri këtu. Ore ajo është loja jote, sepse unë kam lojë tjetër. Ti ke atë, ti ke atë. Kështu që ti gjithë kohës nuk lun dot, ti nuk lun dot vetëm, nuk e shpatlla ti. Ti nuk e shpatlla për këtë lojë. Ti nuk e shpatlla për këtë lojë, kaq. Nuk më intereson se çfarë thua, fare ti. As mu. E, kupton? Nuk më intereson. Po kjo është e vërteta, ti shpatlla për këtë lojë nuk e. Ke pa gjithë kohës ke bërë lojë në mbështetjen e vajzave dhe gocave dhe ta kam thënë gjithë kohës. Dhe atje, dhe atje ke ajo loja tjetër ke qenë prapë në ke luajtur prapë në të njëjtën mënyrë siç ke luajtur me Eglin, po varianti ndryshe. Këtu erdhe dhe u hakmore për atë. Për u hakmore për veten tënde. Dakor? Dhe dhe ti ke bërë gjithë kohës lojë me vajzat, me femrat. Ti pa mbështetjen e femrave nuk je burrë, nuk je shpatlla fare. Dakord? Ky je. Kështu që nuk harrohen të gjitha lojrat që ke bërë ti.